atunci far filozofie decadentă, ce pretendam buliesem, sa shumë buliesa jo? Që pretendojmë që ne të dukemi më shumë arab se sa evropian, te konë sigurisht, do të kalë e kastratin. Respekt dherin qilë për atë hoqë të ndëruar, që që u të halil kastratin dhe ka marë mundimin me ndërtu shtëpi, unë e kam sëru. Halil kastratin ndërton shtëpia me paratet e tjere. Unë dhe Mihria dhe familia imi kemi ndërtu dy shtëpi. Ishtë të ndëruar, kjo është një deklaratim ja. Kërkoj falje, dhe kërkoj falje publike për të gjitha ta që janë shqetësuar apo janë djerë të fyër me dy deklarata të mija të shkëputura në kontest në rastin e një interviste në një portal. Qëndrimi im është ky. Halil Kastrati i nderuar dhe shoqata jetimat e Ballkanit kanë ndërtuar me mira dhe po ndërtojnë me mira shtëpi. Kanë hapur qendra ku ushqehen të varfrit. Në ditën kur janë realizuar 90 shtëpi, shoqata jetimat e Ballkanit me Ilir Sinanin kanë qenë në emision në Odeon, që do thotë jemi ndër emisionet e para që kemi bashkëpunuar dhe bashkëpunojmë me ata. Andaj, ju lutëm, mos keq kuptoni asgjë, sepse asgjë s'kemi pas dhe nuk kemi kundër Halil Kastratit dhe punës së tij gjigante e humanitare. 28 shtëpi, 17 shtëpi, deri në vitri 365 shtëpi. Halili ka qenë me ne, është me ne, do të jetë në emisionet sigurisht të ardhshme për të dhuruar disa shtëpi. Kërkoj falje publike. Nëse jeni shqetësuar dhe ndjerë të fyër në deklaratën time lidhur me mbulesën, unë respektoj çdo nën, çdo motër dhe grua që ka vendos të sillet sipas kodit kuranor. Dhe mbulesa është pjesë e veshjes, është pjesë e zgjedhjes dhe asgjë s'kam kundër saj, sepse edhe gjyshja, edhe halla, edhe familja ime ka mbulesë që nuk më pengon asnjë moment. Ju lutem shumë, e kam pas që jeni shqetësuar shumë, por nuk jeni pas të drejt për faktin sepse qëndrimi im është ky, të bëhemi bashk, të punojmë, të mësojmë, të realizojmë jetën. Dhe të gjithë së bashku, ashtu si që bën Halil Kastrati, të heqim lotët e jetimave të Ballkanit. Ne kemi mundësi dhe aftësi që këtë popull të mos e lëm të vuaj. Falenderojnë nga zemra të gjitha ta donatorë, gjithë mërgatën shqiptare, që japin për këtë shoqat, që japin për të mirën e shqiptarve, që japin për të mirën e të varfërve. Ky është qëndrimi im. Dua t'ju them që fjala ime nuk kam dashur, nuk dua dhe nuk do të lejoj kur të përdoret për armiqësira, për fyrje të ndërsjella e kështu me radhë, sepse ne jemi bashkë dhe kemi një qëllim të përbashkët. Dhe bashkë le t'u ahjekim lotët jetimave të Ballkanit. Respekt për të gjithë ju kudo që jeni. Ky është qëndrimi im, ky është qëndrimi jonë.